Armando Cungo do të qëndroj tek Vllaznia. Brenda mureve të bashkisë në dhomën e re të konferencave për shtyp, tekniku Cungo përkrah dhe administratori Gjyrezi dhe drejtori teknik Zeka u shfaq me i qetë që pas ndeshjes me Flamurtarin, ku lat hapur mundësinë e largimit. Kam thonë që e kam mendu, nuk kam thonë që do iku. Kjo nuk ka kenë asë edhe i presion, asë edhe i akuzë, asë këtë gjë ku në kërkuj, por ka kenë normalisht një zaj qumë për të kenë gjithë bashkë, sa më ofër ekipit, po si edhe momentet që kalojmë, jo ekipi jonë, por gjithë ekipi shqiptare, sa vinë edhe vështirësohen. Në të kushte, kene nevojë për prandinë e gjithë kuj. Kam thonë që nga i mollit, do të thotë kryetarja bashkisë dhe deri të tifozi i Vllaznisë, për të kenë sa më afër klubit, për të mundur, për të bërë më të mirën dhe për të ngrohtë të djemë, sepse realisht meritojnë për të ngrohtë. I shqetësuar për situatën tek Vllaznia ka qenë edhe vetë administratori Astrid Gjyrezi, ndërsa me besim plot u tregua drejtori Eugen Zeka. Normal që kena një këtë situatë, në rrim kena bisedu, klubi ka përmush në sistematike detyrimet e vetë, të fokusionat totalisht në mbështetjen e ekipit, jena në momente shumë decizive. Po shkon si që ka filluar, duke lanë vazhdimësi, bashkëpunimi të ngushtë që kemi që nga fillimi e deri më sot. Mënyrë sa më korrekte e profesionale mes nesh. Vllaznia ka 450 milion lek në buxhet për këtë vit, por administratori Gjyrezi thotë se këto para nuk mjaftojnë deri në fund të vitit, por deri në fund të këtij sezoni, një ngersh ky që përsëritet prej vitesh. Kjo shumë garancia për Vllaznin për marrimin e sezonit, dhe e cila jep qetësinë maksimale ekipit deri në fund. Jep mundësi që Vllaznia me fillu një mercato, me bollë një fazë përgatitore. Dërsa administratori është i qetë tek parat, trajneri Cungo thotë se Vllaznia është e kërcënuar nga mbijetesa dhe se gjithçka mund të ndodhë. Gjithçka mundet me nën futbollin shqiptar, sikurse mund të thojmë se në thojza janë të kërcënuar nga mbijetesa, mund të thojmë se edhe janë katër pikë si nga mbijetesa si nga vendi i katërt. Kështu që gjithçka mundet me nën. Nëse janë ata në bashkë, nëse dojmë tan Vllaznin, nuk duhet të kërcënuar nga mbijetesa. Hijet e dyshimit janë gjithnjë prezente tek Vllaznia, sepse premioja për fitoren ndaj Flamurtarit nuk ka një emër se nga kush janë dhënë, ndërsa parat janë shpërndar kesh dhe jo përmes llogarisë bankare. Ato që japin premi kur dojnë me lënë emën, thonë japim emën, kur kanë qef si tifoza, dhe thonë nuk dojnë me lënë emën, respektojmë. Rëndësishme është që e dojnë Vllaznin, janë tifozët Vllaznisë e mbështesin. Konferenca për shtyp u zhvillua në prag të ndeshjes së kupës me Teutën, ku Vllaznia kërkon kualifikimin në Durrës pas fitores së parë 1-0 në çerekfinalen e luajtur në Shkodër.